qyshe vogël jam rrit me frymen prej gjyshit tëm, prej babës tëm, se që dhe më thanë demokraci. Se që dhe më thanë me pas gjak demokratit. Dhe mu së në tram, jo Sali Berisha, po edhe si kur të në qahen Sali Berisha me 40 hajdutët si ka Mazvedit, edhe të mdoshi me që ka Mazvedit, edhe tjetëri e tjetëri se nuk po më kujtohen emrat e personave, nuk i kam listë hiç kur të vjen puna për me mbrojt banorët e asaj zonë. Se e kam vendosë që në këtë rrugë, kur kam hy, edhe si kur të delë për jetë a për vdekje, e kam vendosë mi prikë saj rrugë dhe nuk tërheqëm. Që ditën që unë e kam pranu këtë pozicion, unë nuk kam këthim mrapa.